Qo me pituj për të kalli? Për të kalli për të për hajtë, se zonë për vitri. Na, këtë fejtja na imë për një arsye me me dalë mirë në publika, kuptën? Pse ti po kujton që se ka dalë mirë në publika? Po ne jam të shku mrapsht. Po si të shku mrapsht, e pas shku mrapsht ishe dalë. Ishe dalë, është java 3 që e në minutë. Ishe për me një vëtë që i avë, bjerë. Ishe ma bajshë mu atje atë, mësë mëndon të shkajnë ka mënojnë jashtë, ma bajshë që atje. Unë e vetë isha forcu edhe ma shumë, se kësha di që ata jashtë e din ku që jam, s'm kanë qiten, një herë, dy herë, tri herë. Ata e në... E këti ndonë, po. Na nuk pëshome, me hecë para, me hecë... Na këtë po një, po kem emocionë në dilla, na këtë po një me ashtë. Po ti e maj mire, po. Ti e maj mire. Po ti e mrapës, ti e ki gojnë e ki të mrapës, e kjo është në guca këtë. Maj mire, nuk në guca këtë. A maj mire është, a? Ashtë. Mos, mërë. Se s'pidi ju në që maj mire. Ne po në pëlqen ishtë në guca këtë. Ishtu për të është maj mire, po qatë shumë shëndrit, kjo i që rënë jashtë. Ishtu si, jo, jo, i tash, ishtu, nuk duna vetë po në këtë gjeri, mos e na futet tonë depresion. Paj kusë të morqe. Këti kema ato me ndime to, na që shpesh herë di mbi këpytje se... Leshe, gani. Po, në më dramë. Vëtë si mirë. Kërëtarin e këtë të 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 kej kjerë. Dhe më shumë. Që ki kërëtarin? Vëtë si shihoje. Yllë e maj mirë. Me këtë kërëtarë se jamë më... Yllë e maj mirë është. Ej! Yllit që ndryqen, se mduke se i mërzit se t'kam thonë bërë... A kena folje dhe që aty një natru në vete? Shkaj ka...